Përshëndetje. Gjatë temës së sotme në qytetaria 10 do të diskutojmë qëfar janë të drejtat e njerëzit. Do të shikojmë pak të drejtat e njerëzit. Të drejtat e njerëzit janë tersia e të drejtave që garantojnë dignitetin e barabartë për të gjithë njerëzit. Pra të gjithë njerëzit, pavarësisht statusit të ndryshëm që mund kënë në shoqëri, si të jetë ky statusi politik, ekonomik, social, etnik apo fetar, të gjithë duhet të gëzojnë të drejta të barabarta në nenin e parë të deklaratës universale të drejtave të njërjut, theksohet që njerëzit lindin të lirë dhe të barabart me ndinjitet dhe ndërgjegje. Pra, ata duhet të silen dhe njëri tjetrit me frymon sigurisht të vlazëris. Të drejta dhe njërjut janë një koncept shumë i rëndësishëm dhe këto të drejta duhet i garantohen të gjithë qytetarve. Të gjithë njerëzit ju takon e drejta e tyre që nga lindja e deri në momentin e fundit të jetës e tyre. Këtu kemi një figurë e cila përfajson lirit dhe drejta të njëriut, e të një të cila lidhen me e, disa nga parimet kryesore në bitë të cila ndërtohen të drejta të njëriut, si e të një rjut, që janë pavarësia, drejtsia, digniteti, barazdia mes njerëzve, pra gjitha këto të drejta ju ofrohen të gjithë njerëzve pa përjashtim në një shëqëri të drejtat e njëriut. Të gjithë lindim si që një njërzore të barabart dhe me të drejtat të barabarta për të gjithë. Cilat janë disa nga të drejtat themelore të njëriut? Për disa nga të drejtat kryesore që në kemi, si për shumë dhe drejta për të shprehur mendimin, e drejta për të pasur një familje, e drejta për të patur një emër, e drejta për të patur një pronë, e drejta për të punuar, dhe një sër të drejta shtë tjera. Por qëfar janë të drejtat e njerëzit? Të drejtat e njerëzit janë lirit të cilat lindin bashkë me ne. Pa të drejtat tona jeta jon nuk do të kishte kuptim. Ato janë themelore në zhvillimin e jetës të shoqërisë dhe sigurisht që të drejtat ndryshojnë në periudha të saktuar dhe njerëzit luftojnë për lirit dhe të drejtat që kanë. Marrim shembull të drejtën e votës, që ne e shohim si një e drejtë që e kemi gëzuar gjatë të korave, në fakt njerëz në periudha të ndryshme kanë luftuar shumë që ne të gëzojmë të drejtën e votës votës me mbushën e moshës 18 vjeqë. Të drejta dhe një janë detyrim i uh, gjdo shteti për tja garantuar qytetarve të ti. Uh, Shikojmë pak ditë ndërkomtare të të drejtave të një që është në fakt uh, dita 10 vjetëtor, kujtohet si dita ndërkomtare të drejtave të një rjut. Uh, në pjesën tjetër do të flasim pak për uh, tiparet apo karakteristikat që kanë të drejtate një rjutë. Të drejtate një rjutë zbatojnë ku dhe për të gjithë pa vërsisht apo pas një dalim përshyrë këtu uh, dalime uh, besimi fetar, politike apo ideje. Të drejtat e njëriut janë konkrete pasi ato i shërbenjë në natyres njerëzore uh, dhe sigurisht sh, uh, le, nuk lejojnë që njerëzit uh, në konsepte si sklaveria, torturi, tortura, mohimi i lërjis. Uh, të drejtat e njëriut janë të pandashme. Në qasë të themit të drejta dhe njëri ju të janë të pandashme, me këtë kuptojmë që një drejt nuk mund të kuptojt pa drejtën tjetër dhe sigurisht që asë njëra nga këto të drejta nuk është më rëndësishme se tjetra. Pra të gjitha të drejtat janë një lojtë rëndësishme, por në situatat të caktuara njëra e drejt mund të ketë më përparsi ku në drejtës tjetër të drejta që lidhen me natyren e njërjut, që e naturore, si për qëmbull e drejta e lirisë të mendimit, apo e drejta e jetës. Uh, do të komentonin disa nga thënjet kryesore në lidhje me të drejtat. Uh, Martin Luther Kingu i rju thot, e drejta e vënuar është një e drejta e mëhuar. Pra të gjitha të drejtat e një rjut, ata duhet t'i gëzojnë në momentin e parë që këto të drejta janë, dhe sigurisht që këto të drejta duhet t'i ofrohen pa tjetër të gjithve. Kennedy thot, të drejta të gjdo shtetasi shkelen kur dhunohet e drejta një një rjut të vetëm. Pra edhe në qovë se një personit të vetëm nuk i plëtsohet një e drejta caktua, kjo do të thotë që kjo e drejt është dënuar për të gjithë njerëzit, pa, pavarësirë se ndoshta vetëm një person mund të mos jetë përëlsuar kjo e drejt. Dhe është dhe të pyrë shtetit që të kthejë barazin formale në barazin reale dhe të mundësoj të gjithë qytetarve respektimin e të gjithë të drejtave që ata kanë. Hillary Clinton të thot, të drejtat e njërjut janë të drejtat e grave dhe të drejtat e grave janë të drejtat e njërjut. Me këto ka dashur thotë që të drejtat e grave janë njësoj të rëndësishme si gjithë të drejtat e tjera dhe duhet në kuptuar si të drejtat të njërjut dhe duhet në plotsuar njësoj si të gjithë të drejtat e tjera. Kështë e tema për sot, falem derit për vëmëndjen.